Uria e madhe e shqiptarve për drejtsinë e re është shfrytzuar dhe po shfrytzohet nga ana e qeverisë aktuale si një premtim elektoral. Por duke pasur parasysh pompozitetin që po bën qeveria për këtë reform, ka një kontrast të madh me zyrtarët e lartë publik të cilët ndodhen pas së hekurave dhe që mund të numërohen me gishtat e njërës dorë. Dhe siç thot populli, ferri është bosh, ndërsa djajt janë jashtë. Mirëmbrëma, unë jam Marcela Karapanço dhe ky është Frontline, sigla. Mirëmbrëma për gjithë, mirë se vini në Frontline edhe në këtë betejë të kësaj të enteje mes fushatës në drejtësi dhe drejtësisë në fushat. Më është bashkuar në studio ministrja e drejtësisë Etilda Gjona Njerëzi dhe kandidate për Partinë Socialiste në Tiranë. Faleminderit që jeni në Frontline. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Flasim fillimisht për reformën në drejtësi që ka qenë pika kyçe dhe nevralgjike të paktën e këtyre viteve të fundit. A është kjo reforma në drejtësi që ju kishit menduar kur u shmiratuar në 2016 zonja Gjona? Kjo pa dyshim është një reform, një mision i cili ende është i papërfunduar. Ka patur rezultate shumë të mira. Kjo është ajo reform që ne kemi ideuar, por pa dyshim kërkon akoma shumë rezultate për të prekur nga qytetarët. Dhe prandaj edhe është kryefjala edhe fushatës son, jo vetëm thjesht e fushatës, por kryefjala e programit ton, ku Shqipëria 2030 do t'i gjej dhe do t'a gjej vëndin me një drejtësi e cila jo vetëm tjetë e pavarur, jo vetëm tjetë tërsisht e paanshme, por njëkohësisht edhe tjetë eficiente, që qytetarët kenë mundësi t'a prekin sistemin e drejtësisë nga afër, me vendime më të shpejta, me vendime të drejta, por pa dyshim edhe për të ndëshkuar rastet e korrupsionit edhe krimit organizuar. Qartë, zoti Rama e përmend shpesh herë, durim, duhet dhe pak durim për të parë rezultate, por edhe sa do duhet të durojnë shqiptarët, paktën kanë 30 vite tranzicion, që presin që kush ka kryer krime, korrupsion të ndëshkohet, edhe sa durim duhet për shqiptarët? Shi, kjo nuk është një reformë lehtë, kjo nuk ishte një prekje legislacionit apo një arnimi legislacionit të sistemit drejtësisë. Kjo ishte një reformë tërësore, një kantier tërësisht i ri, ku pa dyshim filloi me ndryshimet kushtetuese, u miratuan ligjet, u miratuan aktet ligjore, u ngritën institucionet e reja, u ngrit arkitektura e re, dhe tashmë edhe me disa ndryshime që ne kemi bërë së fundmi që janë miratuar në kuvend, jam e bindur që do ketë efekt shmërin e duhur. Pa dyshim ka ende punë për të bërë, sidomos për ngritjen dhe funksionimin tërësor të disa institucioneve, siç është Byroja Kombëtare e Hetimit, ku sot ishte lajm i mirë që 28 hetues ishin emëruar. Por ka nevojë edhe për pjesën tjetër të strukturës, e cila do të mbështesë spakun në të gjitha hetimet, veprimet e timore që do kryejnë për çështje shumë të rëndësishme. Dhe besoj me kompletimin e Byros Kombëtare të Hetimit, spaku do të ketë mundësi të sjellë disa rezultate konkrete që janë të pritshme tashmë nga të gjithë ne, nga partnerët, nga qytetarët, dhe besoj që i kanë të gjitha kushtet, i kanë të gjitha mundësit, e kanë gjithë kuadrin ligjor, për të kryer dhe për të marë disa masa, disa hapa të cilat të sjellin pikërisht atë që qytetarët presin. E qartë, zonja ministre, pa u zbatuar ende disa ligje, kanë filluar arnimet. Ju i përmendët, kanë kaluar disa ndryshime. Dhe nga sa ne jemi informuar, por edhe duke qenë se janë ndjekur seancat në përkomisione, ato kanë qenë me vëzhgimin dhe miratimin e ndërkombëtarëve, apo jo? Kështu keni deklaruar gjatë gjithë kohës që aprovimi i tyre ka qenë thelbësor. Por ku ishin ekspertët e drejtësisë në momentin që u miratuan këto ligje? Pse nuk u pan, pse nuk u paraprin për të mos i ndërhyrë tani reformës në drejtësi në këto ligje? Unë dohet ndalësha në dy momente. Momenti parë ka të bëj pikërisht me pse erdhën këto ndryshime. Dhe kjo nuk ka të bëj me faktin që reforma në drejtësi, paketa ligjore, nuk i parashikoi të gjitha apo nuk ishte bërë ashtu siç duhet. Përkundrazi. Por të gjitha vonesat që janë sjellë në zbatimin e reformës, diktuan marrjen e disa masave apo disa ndryshimeve të cilat të sillnin më shumë energji për të arritur pikërisht rezultatin që qytetarët ta prekin. Kjo paket, pavarësisht se u miratua vetëm datën 24 mars, ka kohë që punohet. Ne filluam me një analizë së bashku me partnerët ndërkombëtar, si Ministri e Drejtësisë, së bashku me institucionet, për të kuptuar çfarë kishte shkuar mirë dhe çfarë kishte shkuar keq. Pa dyshim, e përsëris vonesat ishin ato
të cilat vonesat në miratimin e ligjeve, vonesat që u sollën për shkak të ndërkimit të ligjeve në gjykatë kushtetuese, vonesat në ngritjen e institucioneve të para. Dhe duke mbajtur në konsiderat të gjitha problematikat, u arrit në një plan veprimi apo në një plan aksioni siç ne e kemi quajtur, ku së bashku me partnerët ndërkombëtar parashikuam disa masa, pikërisht që reformës ndrejtësi t'i jepnim disa energji me qëllim që të arrinim rezultatet më shpejt. Dhe në këtë plan veprimi apo plan aksioni që ne përgatitëm gjithë bashk, disa masa kishin të bënin me pjesën operacionale apo me vendimarrjen që vetë institucionet e drejtësisë do duhet të bëjnë, duke përcaktuar këtu dhe prioritetet të cilat janë ngritur shpeshherë dhe nga Bashkimi Evropian, siç ishte gjykata kushtetuese, gjykata lart, funksionimi i SPAK-ut, rastet e apo track rekordi që duhet SPAK-u të ketë për çështjet e korrupsionit dhe krimit organizuar. Nga ana tjetër ishin disa masa apo aspekte financiare, të cilat kuvendi filloi të miratonte që në nëntor, ku u miratua buxheti duke shtuar 12 këshilltar ligjor KPK-s dhe 6 KPA-s, për t'i dhënë më shumë mundësi me staf administrativ që ata të zhvillonin të gjitha proceset e vettingut në një kohë më të shpejt, por nga ana tjetër nevojiteshin dhe disa masa legislative, ku vetë institucionet sollën propozimet e tyre, institucionet e drejtësisë, dhe në një grup pune të përbashkët, për pothuajse për më shumë se sa 5 muaj, ne kemi punuar pikërisht për këto ndryshime. Por thelbësore është për t'u përmendur që nuk janë prekur në asnjë moment parimet, shtyllat kryesore të reformës në drejtësi, as funksionimin e institucioneve dhe as mënyrën e organizimit të tyre apo parimet kryesore që kanë të bëjnë me pavarësinë dhe pahansinë. Sa prej këtyra amendimeve, zonja Gjonaj, vin me firmën e Ministrisë së Drejtësisë? Pra ju keni bërë propozime për këto amendime? I gjithë paketa dakordsuar gjithashtu edhe me kuvendin, me Komisionin e Ligjeve ku diskutuan, por njëkohësisht edhe me grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Gjithë paketa është ndërtuar, është punuar në Ministrinë e Drejtësisë së bashku me partnerët ndërkombëtar, së bashku me gjitha institucionet, me përfaqësuesit e tyre. Ku padyshim kërkesat, propozimet ishin të ndryshme, por në fund u dakordsua, ashtu siç dhe ju that, nga gjithë aktorët dhe partnerët ndërkombëtar, që paketa që do sillte ndryshime do të ishte kjo. Dhe kjo paketë më pas është propozuar formalisht nga deputetët e majorancës, ku padyshim gjetëm gjithë mirë kuptimi dhe gjithë bashkëpunimin që ti diskutoni në komision pa ndërhyrë në përmbajtje, dhe njëkohësisht të miratoheshin me... Ju pyes nëse mbajnë firmën tuaj, sepse dje në vendin ku jeni ulur ju ishte zoti Vasili dhe ka pasur kritika për mënyrën se si Ministria e Drejtësisë po ndërhyn tek reforma në drejtësi. Aso kohë në 2016, thoshte zoti Vasili dje, nuk u lejua që ministria pra të prekte reformën dhe ishte vetëm me dakordsinë e ekspertëve të pavarur të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Pra i sot jemi në këto kushte, ngre pyetjen zoti Vasili dje, që vetë ministria, pra qeveria, po prek reformën në drejtësi, është ajo që po e prek? Nuk është qeveria. Aty ishte një grup ndërinstitucional, ku në mënyrë të vazhdueshme, ky grup, pavarësisht se është koordinuar, drejtuar nga Ministria e Drejtësisë, përsa kohë që koordinon dhe monitoron për aq sa mundet, për aq sa i takon, nevojat për zbatimin e reformës në drejtësi, edhe për të dhënë mbështetjen për këtë paketë, ashtu si dhe më herët, ky ishte një grup ndërinstitucional, nuk është qeveria. Se po të ishte qeveria, ne do t'i kishim kaluar nga Këshilli i Ministrave dhe miratimin e tyre, por ky ishte një grup ku dhe partnerët ndërkombëtar kishin të njëjtin zë, dhe kjo është arsyeja pse janë certifikuar nen për nen, gërm për gërm, çdo ndryshim që i është bërë paketës reformës në drejtësi. Dhe këto ligje kanë kaluar nga kuvendi, me qëllim që t'i përmbahemi pikërisht formulës së miratimit të reformës në drejtësi. Dhe nëse përmendim kush janë risit e kësaj pakete, cila është shumë e rëndësishme për të kuptuar që pse nuk prek shtyllat apo parimet e reformës në drejtësi, janë e para njerë për të mundësuar zgjedhjen e tre antarëve të gjykatës së lartë në një kohë më të shpejtë, të gjykatës kushtetuese në një kohë më të shpejtë, të cilët emërohen nga gjykata e lartë. Dhe duke parë vonesat e emërimit të antarëve të gjykatës së lartë, atëherë u propozua që të ndryshonte kuorumi i gjykatës së lartë, të cilët miratojnë, emërojnë antarët e gjykatës kushtetuese për një periudhë tranzitore. E dyta që është shumë e rëndësishme edhe për qytetarët, që mbase edhe nuk është kuptuar mjaftueshëm dhe nga media, ka të bëjë me pjesën e rritjes së eficiencës, sepse janë shkurtuar numri gjyqtarëve në trupat e gjykimit, sidomos në gjykatë lartë,
ku nga ajo çfarë është diskutuar dhe me gjykatën e lartë, me këto ndryshime që janë bërë në kodet e procedurave, ashtu si dhe në ligjin për mosmarrveshjet, zgjidhje mosmarrveshje administrative, mendohet që backlogu prej 38.000 çështjeve të zgjidhet për një kohë shumë të shkurtër, pothuajse 3 vjeçare. Mendojmë dhe imagjinojmë një backlog i cili ishte krijuar që përpara vitit 2010, me mira dosje, nuk lidhet me reformën në drejtësi, se prandaj reforma në drejtësi u ndërmor me qëllim që të kishte mundësi që qytetarët të mos prisnin kaq gjatë në gjykatë lartë për një vendim. E njëjta gjë në gjykatat e shkallës së parë dhe e njëjta gjë në gjykatat e apelit. E dyta, e cila sjell po gjithashtu efekshmërin, por njëkohësisht adreson dhe një problematik që lidhet me numrin e pakut të gjyqtarëve dhe prokurorëve, ka të bëj me njësit e këshillimit ligjor, këshilltarve, që janë shtuar tashmë të gjitha gjykatave të rrethëve gjyqësore, por njëkohësisht dhe gjykatave të apelit, ashtu si dhe prokurorisë përgjithshme. Ku vetë ky staf administrativ këshillimor, pra me këshilltar ligjor, do të ketë mundësinë që të japi ndihmë, asistencë gjyqtarëve dhe prokurorëve në gjykimin apo shqyrtimin e çështjeve në një kohë më të shpejtë. Me krijimin e bordit për vettingun e noterëve, Ministria e Drejtësisë ka marrë edhe kryesimin e këtij bordi ku Inspektorati i Punës dhe pra ka marrë edhe Inspektoratin e Punës edhe ndëshkimin, dhe me thënë hetimin edhe më pas edhe vendimin. Pra, a mund themi që jemi duke u bërë dhe gjyqtar dhe prokuror me këtë vendim që keni kryer? Kjo është një reformë tjetër që ka të bëjë me profesionet e lira. Ju tashmë e dini që një sër problematikash kanë ardhur edhe nga noterët, edhe nga përmbarusit dhe ndërmjetësit, të cilët licencoheshin pas një lloj kriteri qoftë në numër, por edhe dihet se si zhvilloheshin së fundmi konkurset e tyre. Dhe për këtë arsye ne ndërmorëm një reformim tërësor, duke ndryshuar ligjin bazë dhe duke ndryshuar aktet ligjore. Dhe sot nuk e di nëse konsiderohet merit apo konsiderohet jo merit. Për 4 vjet, unë si ministre drejtësie nuk kam dhënë asnjë licencë noteri, asnjë licencë përmbarusi dhe asnjë licencë ndërmjetësuesi. Pse kjo? Një për shkak se numri noterëve dhe përmbarusëve ka qenë shumë i lartë në vendin tonë. E dyta, ka pasur një kërkesë vazhdueshme nga aktorët ndërkombëtar që të ulet numri noterëve. Dhe njëkohësisht ndryshuam tërësisht mënyrën se si noterët emërohen apo licencohen. Tashmë kemi një shkollë për noterët, njësoj si shkolla magjistraturës. Kemi një shkollë për përmbarusit, njësoj si shkolla magjistraturës. Dhe askush nuk licencohet si noter apo përmbarus pa kaluar nëpërmjet kësaj shkolle dhe pa kaluar kriteret ligjore, të cilat sot përcaktojnë që edhe testimi kontrollohet me skantron. Gjë që ka ndodhur vetëm në shkolla magistraturës, edhe në testimin që ne ju bëjmë punonjësve të policisë së burgjeve. Për të ardhur të bordit disiplinor, që ishte pyetja juaj, mund të them që edhe pjesa e procedimit disiplinor pson një ndryshim tërësor. Nëse më përpara ministri i drejtësisë kryente inspektimin, propozonte masat sipas parashikimeve ligjore, do marri dhe vendimin. Dhoma propozonte, nëse ishte dakord me propozimin e ministrit të drejtësisë, dhe në fund përsëri ministri i drejtësisë vendoste masën për noterin. Sot është tërësisht ndryshe. Sot kemi një bord disiplinor i cili merr propozimet e ministrit të drejtësisë pasi ka kryer inspektimet. Dhe ky bord i cili përbëhet dy antar nga dhoma e noterisë, dy antar përfaqësues të Ministrisë së Drejtësisë, ku vetëm kriteret për antarët janë gati sipër një gjykatë lartë, dhe një përfaqësues nga shkolla magjistraturës, të cilët veprojnë tërësisht në mënyrë të pavarur dhe janë ata që vendosin. Nuk vendos ministri i drejtësisë, vendos bordi disiplinor. Pra ministri është hequr arma për të bërë dhe hetimin edhe vendimarrjen. Vendimarrja tashmë si për përmbarusit, edhe për noterët, është nga dy borde të cilët janë tërësisht në vendimarrjen e tyre të lirë. E qartë. Mirë, në fakt, zonja ministre, kanë pasur përgjatë ditëve të kaluara dy raporte që Shqipërinë e kanë nxjerrë të nxjerrë për sa i përket korrupsionit. Flas për raportin e Dash, ku thuhet se Shqipëria është përballur me pavarësinë gjyqësorit i të kufizuar, kufizimi shprehjes së lirisë së shtypit, korrupsioni përhapur në të gjitha degët e qeverisjes dhe institucioneve, mosbatimi i ligjeve për punën e të miturve, mosndëshkimi mbetet një problem serioz. Pse Shqipëria, ku është gabimi i qeverisë që në këtë raport të Departamentit Amerikan të Shtetit korrupsioni i fajsohet pikërisht në këtë situatë kaq të rëndë?
Raporti i Dashit në mënyrë të vazhdueshme e ka ngritur çështjen e korrupsionit. Dhe ne nuk themi që ne kemi zhdukur korrupsionin. Ne kemi ngritur mekanismat, kemi krijuar bazat ligjore që të luftojmë korrupsionin. Dhe njëkohësisht ministri i drejtësisë është edhe koordinator kombëtar antikorrupsion. Dhe ka një detyrë specifike edhe në koordinimin e të gjitha masave edhe legislative dhe ato parandaluse, por dhe ndëshkuese. Dhe mund të them që kemi bërë mjaftueshëm edhe me task force-at që kemi ngritur, duke ndërmarrë një sër masash disiplinore, duke dërguar në prokurori më shumë se sa 35 raste, ku padyshim ti nuk mund ta luftosh vetëm korrupsionin. Të duhen gjitha institucionet. Po, për raporti dhe... thotë që politika ka bërë presion për të mos u zbatuar ligji. Në raport. Nuk e di për kë ligj bëhet fjalë, por në gjyqësor, në gjyqësor për funksionimin e gjyqësorit në mënyrë të pavarur dhe efikas është penguar nga presioni politik. Tashti, reforma në drejtësi ne kemi të qartë sa herë është penguar nga opozita, sa herë është penguar nga aktorë të cilët kanë pasur një funksion edhe për të mëruar antar gjykatës kushtetuese apo ndonjë kompetencë tjetër, sipas parashikimeve të reja ligjore, por ne s'kemi asnjë fushi për të penguar mos zbatimin e një ligji që lidhet me gjyqësorin, sepse atë thash në pjesën e parë, reforma ndrejësie ka sjellë që sistemi të jetë tërsisht i pavarur, tërsisht i pakontrolluar. Ajo çfarë ka bërë politika në mënyrë të vazhdueshme? Politika gjithmonë i fut hundët dreja tek raporti vjen presioni politik, është e bardha në të zezë shkruar në raport. Raporti tregon që reforma ndrejësi ende s'ka përfunduar, ende s'ka sjellë rezultatet e luftës kundër korrupsionit. Pasi ashtu siç thash, edhe rastet që ne kemi dërguar në prokurori pa? Për raste korruptive apo abuzim me detyrën, kanë përfunduar me pushim apo janë në proces hetimi ende. Që do të thotë, një institucion, një person nuk e lufton dot i vetëm korrupsionin. Do të thotë që duhet të funksionojnë të gjitha pushtetet. Dhe përsa kohë që reforma ndrejësi ende s'ka përfunduar të gjithë zbatimin e saj dhe që të shikojmë që efektshmëria e tij të jetë ashtu siç duhet edhe për të luftuar korrupsionin, do të thotë që na duhet të presim sa të përfundojë zbatimin e reformës. Në një forma se zonë ministre ju ja faturoni opozitës pjesën e disa pengesave apo presioneve politike dhe është e qartë sepse është në politikën i kanë bërë publike, e ditës në mënyrë të vazhdueshme. Por raporti thotë korrupsioni është i përhapur në të gjitha degët e qeverisjes. Atëherë çfarë lidhje ka opozita këtu kur flasim për korrupsion në të gjitha degët e qeverisë e suaj? Pyetja ishte në fakt fillimisht për pjesën e sa ka ndikuar presioni qeveria, politik. Vazhdon raporti, e thellon edhe më shumë pjesën për situatën. Për mos zbatim të ligjit të jo fort mirë për Shqipërinë. Drejtësis. Por ajo që dua të them është që ne e dim që korrupsioni është një fenomen. Dhe nuk themi që kemi përfunduar luftën me korrupsionin, përkundrazi. Ne vazhdojmë ta kemi kryefjalë edhe luftën kundër korrupsionit, si një ndër shtyllat kryesore të shtetit të së drejtës. Fakti që ne sot kemi në funksion një rjet antikorrupsioni me koordinatorë antikorrupsioni në çdo agjenci, për të parandaluar dhe për të luftuar çdo korrupsion që bëhet në agjenci të ndryshme, si pronat, si tatimet, si doganat, si inspektoratet. Kjo vërtet do të sjellë një rezultat shumë të mirë. Por jemi në mes luftës. Nuk mundet të luftohet korrupsioni me 4 vjet apo me 8 vjet. Lufta kundër korrupsionit është në radhë të parë lufta kundër mentalitetit të shoqërisë. Dhe ka shumë elemente brenda. Dhe nëse ka pasur edhe një aspekt që unë kam dëshiruar dhe kam mbështetur fort, ka qenë edhe promovimi i integritetit. Sepse duhet kuptojmë që një shoqëri me integritet është shumë e rëndësishme nëse duam të kemi një luftë efikase kundër korrupsionit. Spaku gjithashtu është një institucion i cili është i rëndësishëm në rezultatet kryesore në luftën kundër korrupsionit. Për këtë arsye i bëm dhe ndryshimet në juridiksionin e SPAK-ut, ku ju hoqën kompetencat për korrupsionin e vogël deri në 5 milion lekë të vjetra, me qëllim që fokusi i tij të jetë te korrupsioni, te rastet e korrupsionit tek funksionarët e lartë, por në çështje të rëndësishme. Do flasim fakt edhe për SPAK-un pak më pas zonja ministre, por edhe Transparency International ka një raport të zi për Shqipërinë. Paktën për 12 vitet e fundit korrupsioni ka qenë në nivele teje të larta. Flasim këtu edhe për ligje që sponsorizohen, që sjellin presion për t'u kaluar në parlament nga jashtë influencës politike. Unë ditë them që shpesh herë
mundet të përdoren edhe emrat e organizatave. Unë kam parë atë çfarë konsiderohet raporti vjetor që Transparency International nxjerr për gjitha vendet. Dhe ditë ju them që ne aty kemi qenë me një pik plus këtë vit, ndryshe nga gjithë shtetet e tjera, ku pavarësisht se ishte pandemia dhe pavarësisht se u kritikuan shtetet për sa i përket çështjeve të korrupsionit, Shqipëria kishte përmirësim, ndryshe nga gjitha vendet e rajonit. Dhe nga një grafik që po Transparency International e ka publikuar, Shqipëria nga 2012 deri më sot është i vetmi vend në rajon që ka 3 pik plus krahasimisht me vendet e tjera, të cilat janë të gjitha në regres. Që do të thotë, është e vërtet që ne nuk themi që kemi përfunduar luftën me korrupsionin, se prandaj duam edhe mandatin tjetër që të përfundojmë këtë luftë dhe të kemi rezultatet që duhet. Në përfundoj shumë me magji në 4 vite korrupsioni, nuk do ketë më pastaj zonja Gjona? Fakti që kemi hedhur, jo, nuk mund të them këtë gjë, sepse edhe në vendet të zhvilluara, edhe Bashkimit Evropian, edhe në vendet tjera të botës, korrupsioni mundet të jetë. Por ajo çfarë lufton korrupsionin janë sistemet. Dhe momentin që ngrem sisteme të cilat nuk i lën asnjë vend korrupsionit për të lulëzuar, atëherë ne ja kemi arritur qëllimit. Që do ketë raste sporadike, as diskutohet që do ketë. Por të gjitha do të marrin ndëshkimin e duhur. Dhe prandaj themi që nga një anë ne kemi bazën ligjore, mekanizmat që ta luftojmë, dhe nga ana tjetër të kemi organet gjyqësore, sistemi drejtësisë, i cili i ndëshkon. Në momentin që këto institucione funksionojnë shumë mirë së bashku në koordinim, atëherë tini të bindur që kjo është e mundur për të realizuar. E qartë, mirë, do ndjekim tani një material përgatitur dhe kthehemi sërish për ta komentuar. Etilda Gjonaj po arrin në finishin e mandatit të saj të parë si ministre e drejtësisë, duke shpërfillur kërkesën e presidentit Meta për të dhënë dorëheqjen. Kërkesa e presidentit është artikuluar që një vit më parë, pasi drejtoi gishtin e akuzës nga Etilda Gjonaj për disa vepra penale, si shpërdorim detyre, falsifikim dhe ndërhyrje të palishme në procesin e përzgjedhjes së anëtarëve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Përmes shkeljes së kushtetutës, shkeljes dhe dhunimit të shumë ligjeve dhe përmes falsifikimeve të mirë provuara, ka tentuar një grup shteti duke rrëmbyer haptazi në mënyrë mafioze i kompetencë që Kushtetuta Republikës Shqipërisë ja jep vetëm presidentit të Republikës me qëllim garantimin e një gjykate kushtetuese. Bashkë me ministren Gjonaj, të paditur ishin edhe sekretari i përgjithshëm i kësaj ministrie, Gentian Deva, i cili ka firmosur shkresën urdhëruese drejtuar qendrës së botimeve zyrtare, por njëkohësisht edhe drejtoreshën e kësaj qendre, Etleva Haxhia. Zonja ministre, a jeni thirrur ju nga SPAK, keni i dëshmuar? Kjo është një çështje që i te kalon për masat e një çështje brënda normales. Por, unë e kam thënë edhe në momentin që kjo çështje është artikuluar, edhe kallëzimi është artikuluar nga presidenti, e cila nuk është absolutisht objekt i SPAK-ut. Megjithatë, unë si një person që kushtetutën ligjin i kam libra të shenjtë në çdo veprim që kryej. Dhe i kam në mendje dhe në zemër, s'kam nevojë t'i kem si një karton apo si një broshur përpara që t'i ngres sa herë që diskutohet të shkelur apo jo. Ja kam lënë fjalën SPAK-ut, i cili do duhet të ketë një vendimarrje. Por, deri më tani ka pasur tuaj thirrje për juve ose për t'u thirrur në SPAK për të dëshmuar, për të dhënë variantin tuaj? Unë nuk jam thirrur dhe kjo ashtu siç thash është përtej një çështje që mund konsiderohet normale. Megjithatë, unë përsëri ja kam lënë, jam në heshtje sepse pres vendimet, veprimet e SPAK-ut. Pra kemi një vit që nuk ka pasur asnjë zhvillim për këtë ngjarje, për padinë që ka pasur presidenti me ta ndajush. Unë personalisht nuk jam e informuar për asnjë lloj veprimi. Si ju duket reagimi që ka pasur presidenti Ilir Meta për gjatë këtyre muajve të fundit, referuar edhe përqasjes që ai ka pasur për sa i përket procesit zgjedhor? Tashmë dihet që presidenti
nuk është më në rolin e presidentit, ose në rolin që duhet ketë presidenti. Aktualisht e shikojmë që është shumë aktiv në fushatën elektorale, që nuk i takon një presidenti të Republikës, dhe për mua është tej të gjithë kornizave kushtetus dhe ligjor të kompetencave që ka një president. Përsa i përket rastit Vuranit, sepse duke qenë se padia e Zotit Meta ka qenë atashuar në spak edhe me Zotin Vurani, vlerësimin që ka ardhur nga Departamenti Amerikan i Shtetit si kampion për luftën kundër korrupsionit, ju si e shihni? Shtetet Bashkuara flasin zakonisht me veprime konkrete dhe nuk japin shpjegime, sepse shpjegimet janë brenda. Dhe ai është një çmim padyshim në nder të Zotit Vurani, por është në nder dhe gjithë atyre që kanë kontribuar për reformën në drejtësi. Dhe besoj që është nder të vendit ton që Zotit Vurani është nominuar me këtë çmim nga 12 të tjerë që janë në të gjithë botën. Dhe besoj që për këtë duhet ndihemi të vlerësuar të gjithë. Mirë, duke qëndruar gjithmonë te organet e reja të drejtësisë, spaku duket se shqiptarët i kanë pasur syt për të parë nëse do të kishte vërtet ndëshkim të zyrtarëve të lartë që kanë kryer korrupsion. Megjithatë, duket se sondazhet e fundit dhe studimet e fundit kanë treguar se besimi tek ky organizëm, por edhe tek organet e reja të drejtësisë ka rënë. Do të ndjekim një material që të flet për disa studime të fundit dhe kthehemi sërish në studio. Fundjavën e kaluar, Qendra për Studimin e Demokracisë dhe Qeverisjes publikoi gjetjet mbi vitin e parë të punës së organeve të reja të drejtësisë. Për zërin e Amerikës, autorët pohuan se në vitin e parë të punës së tyre, Prokuroria dhe Gjykatat e Posaçme regjistruan 40 çështje penale për korrupsion dhe 50 çështje penale për krimin e organizuar. Megjithatë, studimi thotë se procedimet penale të dërguara për gjykim janë me dënime të papërfillshme, maksimumi 3 vjet dhe minimalja 6 muaj burgim. Por ndaj gjyqtarëve e prokurorëve ka vetëm 3 çështje për korrupsion, ndërsa nuk ka asnjë çështje penale korrupsioni ndaj funksionarëve të lartë shtetror apo të zgjedhurve vendor. Ndërsa në vitin e kaluar, nga 162 dosje për krim të organizuar, vetëm 16 prej tyre janë dërguar për gjykim. Sipas studimit, nga 240 dosje për korrupsion, vetëm 39 u dërguan për gjykim. Ndërsa nga 310 hetime pasurore, vetëm 11 kërkesa për sekuestro u dërguan në gjykat, dhe vetëm për 4 raste në gjykim, Prokuroria e Posaçme kërkoi konfiskim të pasurisë së sekuestruar. Perceptimi i gjerit të anketuarve është se institucionet e drejtësisë, prokuroria dhe gjykatat janë të korruptuara dhe të varura nga politika. Ministre, duket se kudo që ndërhyn politika sjell pak kënaqësi dhe qytetarët duket se tashmë kanë zbehur atë besimin që 97% e shqiptarëve nëse përpara reformës në drejtësi kërkonin dhe i donin këto institucione të reja, tashmë duket se ka një zbehje. Në spak nuk kemi parë peshqit e mdhenjë të Donald Lus, por nuk kemi parë as Cironka. Për shembull, mund t'ju sjell rastin e spakut për kartmonedhat 500 lekësh në favor të policisë. Rasti tjetër me 10.000 lekë që i faturohen në shtetit për t'i kaluar buxhet shtetit. Pra janë raste krejt sporadike që nuk sjellin atë kënaqësinë e shqiptarit për të parë që reforma në drejtësi po funksionon. Unë mendoj që besimi i qytetarëve tek reforma në drejtësi nuk është zbehur. Sepse këtë e shikoj edhe në takime me njerëzit, të cilët në fakt, për hir vërtetës, kanë ndjeni për çdo risi, për çdo rezultat reformës në drejtësi. Pa dyshim, kanë vite që presin, dhe ndonjëherë edhe durimi soset, por në këtë rast me qënë se është një reformë e tilë. Kemi të paktën 5 vjetë që flasim për reformën në drejtësi dhe ende duan rezultat shqiptarët. Po flasim për shtyllën kryesore të shtetit. Dhe një shtyllë kryesore e shtetit, e cila gjithmonë ka qënë e ndikuar nga politika, me një dorë të politikës në të, është shumë e vështirë që të ngrihet për një kohë shumë shkurtër. Dhe për më tepër, që këtu kemi të bëjmë në radhë parë me ndryshim mentaliteti. Sepse nëse shqiptarët vazhdojnë të mendojnë që dhe sistemet e drejtësisë, sistemi i ri drejtësisë, mundet që politika të ndikojë, është mentalitet. Dhe ky ndryshim mentaliteti do kohë, nuk është kaq e thjeshtë. Ndërkohë nga ana tjetër, padyshim pritet, ka një pritshmëri të lartë, të gjithë e kemi tek SPAK, që të ketë disa çështje domethënëse.
si për korrupsionin, ashtu dhe për krimin organizuar. Kush e ndalon? Pse nuk bëhen paksa më të guximshëm për t'i bërë? Sepse kanë paktën 13 muaj në detyrë, kanë marrë 13 rroga që në llogaritjen e taksave të shqiptarëve duhet jetë më shumë se sa gati gjysmë milion dollar. Nëse llogaritet edhe me shifrat e reja të pagave që kanë drejtuesit e rinj të organeve të drejtësisë, sigurisht që nëse dje flisnim për paga shumë të ulta dhe korrupsioni mund të justifikohej, po sot që flasim për këto shifra dhe paga, shqetësimi juaj është real. Por kuptojmë që SPAK ka vetëm 13 muaj ashtu siç thash ju, siç thatë ju që funksionon. Nga ana tjetër nuk e ka pasur krahun e saj që ndihmon që ishte byroja kombëtare e hetimit. Dhe ka pasur një parashikim ligjor që i jepte mundësinë të trajtonte, të hetonte çdo çështje korrupsioni, edhe ato që ju përmendët me shifra të vogla. Kjo ishte arsyeja pse ne, edhe me propozim të SPAK, bëm ndryshimet në ligj, që ata të mos merren më me çështjet vogla, por i gjithë fokusi i tyre të jetë pikërisht te pritshmëritë e qytetarëve. Dhe për këtë arsye, pavarësisht se ne kemi krijuar të gjithë mbështetjen financiare, duke i vendosur pagat më të larta në sistem, edhe me paketën e re, pati një ndryshim ku vështirësisë të tyre prej 60% ju rrit edhe 20% tjetër, duke kryer 3000 dollar në muaj. Në 80%, mbase pak më shumë. Që padyshim dalin nga taksa paguesit shqiptar. Që padyshim SPAK do duhet tashmë. Presim mbrapsh rezultate. SPAK do duhet tashmë dhe i ka të gjitha mundësitë ti justifikoj edhe pagesat e tyre, por edhe pritshmërinë e madhe që kemi të gjithë ne. Por t'i lëm pak kohë tashmë që dhe BKH-ja ka filluar funksionimin e saj, që të fokusohen të çështjet kryesore. Dhe unë besoj që SPAK do të ketë rezultate shumë të mira. Nga ana tjetër, do duhet që padyshim të marrin vendime, të kryejnë hetime, të cilat janë edhe të pavarura dhe të paanshme, edhe transparente. Dhe nga ana tjetër do duhet që të jenë dhe pak më proaktiv, jo vetëm SPAK, por dhe disa institucionet të tjera si që janë KPK-ja, duke mbajtur në konsiderat që janë një grup, një numër i lartë, gjyqtarësh dhe prokurorësh që janë shkarkuar nga vettingu, të cilët janë shkarkuar për shkak se është dyshuar për korrupsion, dhe do duhet tashmë në këtë fazë të re që të dy institucionet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, me qëllim që SPAK të hetoj çështjet e korrupsionit. Tashmë SPAK ka disa çështje, të cilat janë rreth 23 të gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë shkarkuar nga vettingu. Por do duhet që edhe ata që kanë dhënë dorëheqjen, të cilët ku KPK-ja e ka çuar procesin deri në një fazë që ka evidentuar disa veprime që mund përbëjnë vepër penale, do duhet tashmë të dy institucionet të bashkëpunojnë me qëllim që këto të kthehen në çështje dhe të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët që kanë kryer korrupsion, kanë fituar pasuri për shkak të veprimeve abuzive dhe korruptive, të dalin përpara drejtësisë. Ka padi plot që kanë shkuar në SPAK edhe nga partitë politike, ka padi që mund të jenë nisur pikërisht nga procesi i vettingut dhe gjyqtarëve dhe prokurorëve që duhet të kalojnë për të mos justifikuar pasuritë e tyre, por me indicie nuk mund të orientohet SPAK, sepse një indicie u desh për shembull për rastin e Kroacisë, kryeministri atje vetëm për një orë në dorë u krijua indicia për të vijuar dhe për të hetuar pasurinë e tij dhe precedentët janë, nuk është se po i shpik Shqipëria. Pra duhen detaje kaq të vogla që SPAK-u jo vetëm të presi paditë që po vjen pal, por të veprojë edhe për këto gjëra të tjera, apo jo? Patjetër, por kuptojmë që SPAK-u ka një numër të caktuar prokurorësh. Ka një numër shumë të lartë çështjesh që janë trashëguar nga krimet e rënda, por njëkohësisht dhe një numër të lartë padish, ku ndonjëherë mund të jenë dhe padi abuzive, që mbase bëhen edhe për të marrë të gjithë kohën e SPAK dhe të mos merret me çështjet kryesore, të cilët do duhet trajtohen, se nuk mund të timbyllen. Padi për shembull nuk i ka ardhur radha, me sa thoni ju, keni një vit. Unë nuk kam informacion, mbase është proceduar. Po përderisa nuk ju kanë komunikuar, mbase mund thoni që është mbyllur apo? Nuk di të them, unë personalisht nuk kam informacion zyrtar, sepse ashtu siç kam thënë, për mua nuk është fare çështje. E qartë. Mirë, do të kalojmë tani, do ndrojmë pak regjistrin sepse folëm për drejtsinë, por ju jeni edhe ministre e drejtësisë, por jeni listuar edhe në listën e Tiranës e 7-a në Mosgaboj, apo jo? Po, në listën e Tiranës. Mirë, do ndjekim materialin e përgatitur dhe kthehemi sërish. Zysha e gjithë këtyre këtu, më ka bërë me dije se ka vendosur t'ju hap rrugën. Kalemajt.
Studente e Vasilika Hysit është edhe Etilda Gjonaj. Ministri e Drejtësisë do të ketë përballjen e saj të parë direkte me elektoratin, të cilve do t'i duhet i kërkoj votat. Partia Socialiste i ka lënë asaj një vend të sigurt në lista, numrin 7. E po ka që sigurt është Rama se Drejtësia e Re do të flasë shumë edhe pas të dielës së fundit të prillit. Këto zgjedhje lidhen rreth parë me fatin e drejtësisë në Shqipëri për një kohë të gjatë pas 25 prillit. Ajo që ra në sy në prezantimin e programit për reformën në drejtësi, ishte muspranija ati që njihet si baba i reformës në drejtësi Fatmir Xhafaj. Munges kjo që duket se u reflektua edhe në spostimin që ju bëi ish ministri të brendshëm edhe për te i vjes së zjarit, duke e rreshtuar atë të 23-tin. Sonja Gjonaj, mes drejtësisë edhe fushatës, si po shkon dita juaj? Tek të dyja. Sepse pa dyshim, detyra është një përgjegjësi që ti nuk mundesh ta anashkalosh në asnjë moment, për më tepër që është dhe sistemi burgjeve i cili, po gjithashtu, duhet menaxhohet, sidomos në këtë periudhë që çështjet e sigurisë të jenë maksimalisht në vëmendje. Dhe nga ana tjetër, pa dyshim, pjesa e fushatës e cila kërkon një impenjim maksimal edhe në komunikim me njerëzit, sepse pandemia na solli në këto rrethana ku është e pamundur që të bësh takimet më dha. Dhe unë tentoj të respektoj maksimalisht rregullat, por kërkon shumë kohë fizike. Kërkon shumë kohë fizike dhe nga një anë është mirë, sepse arrin të jesh shumë më afër me qytetarët, të krijosh ato ndjeshmëritë edhe personale, por edhe të dëgjosh problematikat. Pra nuk je vetëm ti që flet, po janë ata që flasin dhe që bëjnë dhe sugjerime që japin edhe problematikat të ndryshme. Kjo është përballja juaj e parë elektorale, pavarësisht se keni qenë pjesë e qeverisë, por tani është po shihni nga një optik tjetër, pra po bëheni njësoj si kandidatët e tjerë për deputet që po kërkojnë votat në elektorat. Ju çfarë i thoni elektoratit tuaj? A është karta e reformës në drejtësi, ajo çfarë ju i përmendni më shumë qytetarëve, njësia 7, në mos gaboj, njësia 7 dhe numri 7, ju paska koqëduar fiks. E para njërë për mua është rëndësishme rezultati i Partisë Socialiste në njësinë 7, në qënë se e kam si përgjegjësi politike. Dhe po punojmë fort që Partia Socialiste ne të arrim rezultatin në njësinë 7 me atë çfarë na është kërkuar, me targetin e vendosur. Dhe unë besoj fort që do e arrim. Për mua është vërtet eksperiencë e parë, ka dhe vështirësitë e saj, por ndërkohë ka dhe bukuritë e saj, sepse kontakti me njerëzit jep gjithmonë energji pozitive. Dhe aty kupton realisht se sa i pëlqyeshëm ose sa mbështetesh ti si parti, por njëkohësisht dhe ti si individ për detyrat që ke realizuar, për ato çfarë ke arritur. Dhe ngushtësisht është e lidhur padyshim edhe ajo çfarë un flas me qytetarët, për ato çfarë kam bërë deri tani, për ato çfarë ne kemi pasur si reforma kryesore, si qeveri, si majorancë, si forcë politike. Dhe reforma ndrejsi nuk mund mungoj në asnjë moment, se edhe nëse e harroj unë për një moment, janë qytetarët që kanë përballë të cilët ma kujtojnë. Dhe pa dyshim, duke mbajtur në konsiderat që reforma ndrejsi, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit, por njëkohësisht edhe një sër politika të tjera të drejtësisë sociale, që ne i kemi filluar dhe duam të i vazhdojmë, janë shtyllat e prioriteteve të Partisë Socialiste, po gjithashtu që lidhen ngushtësisht edhe me mua personalisht. Zonja ministre, po e ndjeni ju luftën brenda llojit në Partinë Socialiste, sepse kjo puna e listave dhe votave që ka emrat nominal duket sikur është kthyer tani në mos betejë me opozitën, por edhe vetë brenda Partisë Socialiste. Zoti Rama duket se ka deklaruar një gjë të tillë që votat do kërkohen vetëm për Partinë Socialiste. Por ju si e shihni këtë renditje tuaj të 7, ndërkohë që emrat të tjerë që kanë qenë kyç për reformën drejtësisë, siç është zoti Majko është 19, zoti Xhafaj është 23, zonja Hysi është larguar fare, ndërkohë që zoti Braho, që gjithashtu ka qenë pjesë e komisionit për reformën drejtësi, është i 28. Unë besoj që kryeministri, po njëkohësisht edhe drejtuesi politik i qarku Tiranës, e kanë qartësuar që pse listat kanë qenë në këtë lloj formulimi dhe pse kandidatët kanë qenë në këtë lloj renditje. Për mua nuk ka rëndësi unë si kandidat në vetvete, nëse Partia Socialiste nuk merr rezultatin që ne kemi dhënë vetes si synim. Dhe prandaj i gjithë
vëmendja është të marrim vota, të kërkojmë vota për Partinë Socialiste, se në fund fundit është ajo e cila na sjell ndryshimin të gjithë bashk. Pra, pa rëndësi ka un kam un në listën e kandidatëve dhe këtë e them realisht, por e rëndësishme është se si do të jetë rezultati i Partisë Socialiste. Duke qëndruar te kjo se jemi drejt të fundit zonja ministre, në fakt burimet e mia nga mbledhja që ju keni zhvilluar online me kryesocialistin Edi Rama, e theksova edhe një herë ka qenë i ashpër dhe ka kërkuar që fokusi të jetë tek vota për Partinë Socialiste dhe ka kërkuar nga të gjithë kandidatët për deputet që ta lexojnë mirë ligjin dhe kodin zgjedhor, për arsye se duke qenë se të gjithë tani po kërkojnë me numrat e tyre, ka kërkuar që të mos bëhet fushata me numrat personal. Nga sa un kam informacion, u është drejtuar dhe juve, me sa di, zoti Rama, për të mos mbajtur maskën me numrin 77, sepse është duket sikur po i bëni fushatën zotit partisë Kujtim Gjuzit, apo jo? Ka qenë kështu? Në fakt u mor si shembull, por ishte më shumë për si një shembull për të kuptuar që mbas edhe disa mjetet të tila si maskat mundet na sjellin një konfuzion. Por në fakt, kjo është një gjërale. Ne do duhet që të promovojmë, të kërkojmë në emër të Parti Socialiste votat për numërin 12 që është në renditje Parti Socialiste apo në fletën e votimit. Dhe është e vërtet që mund kryoj një konfuzion të qytetarët. Dhe kjo mua më duket absolutisht normale dhe është e nevojshme për të realizuar në këtë mënyrë. Pra, keni hequr maskën me 77 dhe... sepse është numri 7 është partia e Kujtim Gjuzit në fletën e votimit. Në fakt, 7 ka qenë për njësin 7 dhe ka qenë një ide e freshit tek njësia 7. Por jo specifikisht për numrin, pavarësisht se koincidon. Zoti Rama do vot për Partinë Socialiste. Kjo është e rëndësishme për gjithë ne. Vota për Partinë Socialiste. Ju uroj suksese dhe faleminderit që ishit në frontline. Faleminderit juve. Faleminderit dhe juve që na ndoqët, të nderuar teleshikues, ju kujtoj që ky emision mundësohet nga pija energjike e prodhuar në Holland, Loaded with Energy, bashkë do të shihemi me një tjetër betejë në vjen e parë të hënën. Deri atëherë, mirupafshim.